Tashmë pritet që çfarë do të ndodhë dhe cili do të jetë reagimi i lëvizjes vetëvendosje. Për të diskutuar për këtë, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me deputetin e kësaj partie, Dimal Basha. Zoti Basha, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonja Mulej, përshëndetje për ju. A u zhgënjyet nga vendimi i gjykatës kushtetuese? Sigurisht se po, për shkak se besoj që shumica e qytetarëve kanë thënë që ka qenë një prej vendimeve më skandaloze, ku kushtetuta në vete nuk ngërthen asnjë afat për dekretin, pra autorizimin e presidentit që t'jep mandatorin partisë së dytë, derisa presidenti, siç e dini, ka caktuar këtë mandat, dhe kushtetuta i dha rolin presidentit të shkruaj kushtetutën, diçka që nuk e ka mandat, mirë po ja dha rolin e kuvendit, për shkak se unë si përfaqësues si deputet në kuvendin e Kosovës, është kuvendi ai që shkruan dhe amandamenton kushtetutën, jo presidenti, por as vetë gjykata kushtetuese. Kështu që është një përvendime më skandaloze që do të jetë një shenjë e keqe në historinë e kësaj gjykate. Çfarë do të bëni ju tani? Po të gjithë tash, sigurisht se ne do të mbledhemi, kemi pas djetë takimin e grupit parlamentar, ne do të takohemi prapë besoj shpejt për të vendosur për hapat e rrugës. Mirë po kjo nuk e zhbën të keqen e këti vendi, që në kupton se gjykata ju akomodu presidentit dhe realitetit që a e kërkoj, por jo dhe realitetit që e kemi në vend. Ne si përfaqësues kemi bërë disa premtime para zgjedhjeve, ku kemi premtuar bashkë me lidhjet demokratike që të qeverisim ndershëm dhe të luftojmë krimin dhe korrupsionin, derisa sot kuvendi me këtë mandat, me ato premtime, i ka zhgënjur qytetarët, ka thyer ato premtime dhe po kërkon lidhjet demokratike të bëj një kryeministër, pra të rrëzoj zotin Kurti, dhe të bëj një kryeministër në aleancë me listën sërbe, që është dorë e drejtë e Vučićit nga Serbia, si dhe partitë tjera që kanë qenë dhe mbeten përgjegjës për krimin dhe korrupsionin që e kanë kapluar këtë vend që tash e 20 vite. Kështu që kjo bjen desh edhe me vendimin e gjykatës kushtetuese, që thotë se kuvendi përfaqëson buron nga populli, derisa populli sot që jep mandatin kuvendit është në kundërshtim me atë që po ndodh. Që nuk kupton se edhe kuvendi nuk e ka legitimitetin. Prandaj zgjidhja këtij problemi sigurisht janë zgjidhjet diçka që kemi cekur na tani soku dhe besoj që kuvendi për shkak të mungesës së legitimitetit duhet t'i kthehet sovranit për të parë nëse ka legalitetin për të ushtruar këto funksione që po i bën sot. Për shkak se këtu janë në kundërshtim. Çdo sondazh sot e jep lëvizjen vetëvendosje mbi 50%. Pra që del kundër vullnetit të popullit. Nëse po flasim për një përfaqësues, për përfaqësueset e qytetarëve në kuvend, atëherë ky kuvend nuk e ka mandatin. Për shkak se kanë ndryshuar rrethonat, premtimet janë thyer dhe rrjedhimisht duhet ju kthehet të kthehet sovranit prapë. Por nuk janë sondazhet që vendosin, po ti futemi rezultatit të zgjedhjeve, nuk ka një diferencë shumë të madhe mes vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike të Kosovës dhe argumentet që ka dhënë pala tjetër është se shumica e përfaqësuesve të qytetarëve në parlamentin e Kosovës kanë qenë për largimin e zotit Kurti. Dakord. Mirë po, ky kuvend, këta përfaqësues, nuk kanë marrë mandat me ngritë dorën për me rrëzu këtë qeverisje. Kjo ka shumë rëndësi, zonja Mulej, për shkak se për qytetarët duhet kuptohet. Ne, si përfaqësues, kur dolim para qytetarëve, japim disa premtime. Premtimi jonë, bashkë me LDK-n, ka qenë që do të qeverisim bashkë dhe do të luftojmë krimin në korrupsionin, kur prioritet do të jetë arsimi, shëndetësia dhe drejtësia në vend. Derisa sot po ndodhet kundërta. Prandaj, nëse kemi thyrje të premtimeve, unë mendoj se duhet ju kthehemi te sovrani edhe t'i themi lidhja demokratike të thotë se tani tutjen do të vazhdojmë me listën sërbe dhe me AK-n e nismën që janë përgjegjëse për krimin e korrupsionin dhe të gjitha këshillat e këtij vendi për 20 vite dhe atëherë të shohim kush do ta marrë legitimitetin dhe legalitetin në kuvend. Prandaj, çka thonë sot këta është në kundërshtim me premtimet që i kanë dhënë qytetarëve. Nga dhe burojmë ne. Nga ne morim mandatin, ne morim mandat nga qytetarët, rrjedhimisht duhet ju kthehemi atyre nëse i kthehemi thyrë premtimet që ju kemi dhënë atyre. Do t'i bllokoni zyrat? Ka qenë një nga
skenare që është përfolur shumë që do të bëjë vetë vendosje, nëse do të miratohet qeveria e re? Jo, Lëviza Vendosi asnjëherë, në asnjë deklaratë, nuk ka thënë se do të bllokojmë zyrat. Jo, nuk ju referova vetë vendosjes, për e të vërtetës e kisha nga skenarët që janë artikuluar nga analistë, nga njerëz të medjes. Dakor, dakor, ka skenar të shumë në Kosovë që ndërtuan gjithandej, për shkak se shteti ka tri shtylla, ka drejtësinë që është e kapur komplet, për shkak se gjyqtorët e gjykatës kushtetuese janë temëruar nga këto parti politike që kanë bërë pazore që 20 vjet. Pastaj kemi legislativin që ka thyr premtimin dhe nuk po ka frikë më u kthy te sovrani nga dhe buran. Kemi ekzekutivin, të cilin kemi pas në bashkëpunim, por që e rrëzuan për shkak se e pon frikën. Mirë, po tani na ushtua dhe një pushtet i ri, që është presidenti, që në kushte normale do duhet të ishte ceremonial, mirë po sot ka marrë në dorë për shkak se ajo është direkt involvuar në kapjen e shtetit. Kështu që lëvizja vendosje nuk e ka problem karrikën. Për shkak se ne kemi marrë këtë si përgjithësi. Edhe si përgjithësi për t'ia kthyer mirëqenien këtij qytetari të këtij vendi, diçka që edhe filloi me ndodh, mirë po duhet kuptuar që kjo i ka cenuar direkt interesat e shumë partive politike. Ministria Drejtësisë dhe Nisi Kuvend kemi pas në përgatitje sipër të ligjit për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Duhet kuptuar që kjo ka qenë cenim i drejt për drejt i kriminelve që kanë kopë kësta që tash e 20 vite. Dhe prandoj janë bërë gjitha skenore, edhe atë që përmendë të është një prej skenoreve që është gjithashtu i ndërtum për një presidenti që thirrët ose së poku me kushtetut do duhej të përfaqëson të unitetin e popullit, dhe nisaj në vazhdimësi ndërton skenor dhe vazhdon duke shodh ofendu një subjekt të vetëm politik që është partia fituse në Kosovë. Por ca juaj ka qëndruar përgjithsisht tek protestat, do t'i riktheni ato në Kosovë? Sigurisht, kjo është drejt e garantuar me kushtetut, për shkak se unë nuk besoj si përfaqësues i qytetarëve që duhet të respektu vendimet që janë të padrejta, për shkak se arsyeja pse lëvizja vetëvendosje është në protest tash së sa vite dhe kemi orë në pushtet si pasoj për me luftu padrejtësi. Prandaj, edhe nëse kemi një vendim të gjykatës kushtetuese që shihet qartë që është i padrejt, për shkak se shkruhet diçka që nuk është kushtetut, do të thotë merr presidenti rolin e kuvendit ku shkruan kushtetut dhe gjykata jam mirë ato në atë, sigurisht se ne do ta protestojmë këtë vendim dhe do të qëndrojmë kundër deri në bërjen e këtij shteti. Dimal Basha, faleminderit shumë që ishe sot me ne, t'juroj një ditë të mbar. Faleminderit gjithashtu.